Po. Kaq dhe unë po komentoj që ky personi këtu, se ai s'e di, Kur të jetë Greta ma, Greta ma mirë, do ta po, thojë ajo vetë. Ky e ka nis Big Brother numër 1, ditën 1, ky e ka nis me punë e familjes. Po Gerti, çka ka bërë sot? Edhe ai, ai më keq më. Çka ka bërë? Çka ke familje ti? Ç'të duhet ti vëlla i dashur? Du me të njoftë unë ty. Ai nuk e ka nis në ditën 1. Si e ka nis Mali me punë familje? Ke familje ti? Si e ka nis Mali? E përmis e përmeni familjen time. Si? Këto Ashtu siç tha. Janë të vetmet korniza që nuk hapen fare. Për atë punën e Gjestit me se po. ai martesën tash ai martu më çaq. Halo ti, halo me çfarë? S'ka lidhje fare me këtë që thotë. Halo i koment të projmi para. O zoti ma. Selinën mbroje në raport me këtë që thuhet sot. Po. Bravo. Se se lidh është ajo. Para 5 vjetësh. Pse bravo. Pse lidh? Halo, halo i koment të projmi para bu. Nuk shërben sot. Kjo është halo plagë ka projmin e parë. Halo plagë. Kjo është bika. Se kam frikë se do futet prapë pishin. Vetëm ti kesh ti, se prandaj e bona. Ike ti. Meri, meri, meri. Sot, sot pishin tani. Okej, okej, po me familjen që ditën një, vazhdoi familja prapë. Ja, bra, ja. S'ke asnjë argument tjetër, vetëm familjen. Të shohim. Vetëm familjen. Vetëm familjen. Alo plak të meta. Po si të përmendës familjen? Patjetër, ta kanë ta kanë përmendur familjen unë ty. Ke kërku dhe falje. Kam komentu situatën. Ke kërku dhe falje. Kam komentu situatën. Po, Asnjë gjë nuk bëj kur jam i martuar. Asnjë gjë nuk bëj kur jam i martuar. Po ik martohu je pastaj. Asnjë gjë nuk bëj kur jam i martuar. Martohu je. Po më duket ti s'po ti i martuar. Ça s'jam unë i martuar? Po, se po më këmu shumë martohu. Okej. Ik martohu je thash. S'pe dishe, mos më ndosh me martuar me dorë s'martuar. Me ka një martuar që asnjë gjë s'bëj. Po pra unë i bëj. Do të thotë primi për komentuar se unë i bëj këto gjeste se s'jam i martuar. Vazhdo. Sa pe komenton alo promin e po. Vazhdo. Se kështu e ke nis, kështu e ke nis. Alo mropa kemi. O zoti ma alo mropa kemi. Kur ti kombenon e komenton promin e po. Se kur do reagoj. Se kur do reagoj, di unë. Nuk reagoj unë kur thot Mali. I ka bërë ai. Po ti po prit pas pastaj se vjen. Reagimi, kjo është me putaner. Ky s'është njeri.